Pavarësisht se situata e pandemisë së COVID-19 duket e qëndrueshme, studentët do të vijojnë të zhvillojnë mësimin online nga shtëpitë e tyre. Në Universitetin e Tiranës dhe në institucionet e tjera të arsimit të lartë, mësimi online do të nisë të martën e 5 janarit. Prej 3 muajsh, studentët po i marrin njohurit në distancë për shkak të përhapjes së koronavirusit. Vendimi i Komitetit Teknik të ekspertëve është kundërshtuar nga të rinjtë, të cilët nuk e shohin frytëdhënës mësimin online. Nuk ka ende një datë se kur studentët mund të rikthehen auditoreve, por ajo që synojnë drejtuesit e universiteteve është që të paktën provimet e sezonit të parë t'i zhvillojnë auditore. Sezoni i parë i testimit të njohurive nis në muajin shkurt dhe ajo që kërkojnë rektorët është që provimet të kryhen me pjesëmarrjen e studentëve në universitete, duke respektuar distancën dhe gjithë rregullat e mbrojtjes nga COVID-19. Rikthimi në normalitet i procesit mësimor në universitete do të varet nga ecuria e situatës së pandemisë, ndërkohë arsimi parauniversitar do të nis në datën 11 janar. Për të frenuar përhapjen e virusit SARS-CoV-2, Ministria e Arsimit, bazuar në rekomandimet e Komitetit Teknik të ekspertëve, vendosi që pushimet dimërore këtë vit për nxënësit të zgjasin një javë më tepër.